Shqipëria nënshkruan me kompaninë amerikane Jones International marrëveshjen për forcimin e sigurisë kibernetike. Marrëveshja u nënshkrua nga ministra Belinda Balluku dhe generali Jones. Rama e cilësoi këtë marrëveshje si një mundësi për të ndërtuar një sër sistemesh sigurie në vend. Firmosur një marrëveshje e cila hap rrugën e një bashkëpunimi intensiv për të ngritur në një nivel tjetër të gjithë kapacitetet digitale dhe sistemin e mbrojtjes kibernetike të Republikës Shqipërisë. Jemi të nderuar që mund t'ju ndihmojmë për të rritur sigurinë kibernetike. Puna që do bëjmë do të jetë shembull për vendet e tjera në Organizatën Atlantikut të Veriut, vende mike me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Shqipërinë. Suksesi që do të arrijmë do të jetë jo vetëm transformues, por do të sjellë një shkallë sigurie, vende pune, begati ekonomike për Shqipërinë. Sfida e radhës për Shqipërinë është ngritja e qendrës kombëtare të mbrojtjes kibernetike. Ktu nuk është thjesht çështja për të ndërtuar një sër sistemesh sigurie, por për ndërtuar një sistem tërësor sigurie i cili nga ana tjetër të ketë mundësi të ofrojë një vlerë të shtuar edhe për NATO. Qendra kombëtare e mbrojtjes kibernetike krahas shërbimit që do ofrojë për ushtrinë, pritet që të ofrojë edhe shërbime civile dhe shërbime për tek kufive të vendit.